Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Lëvizja Europiane për ndryshim propozon Abdush Demirin për antar në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve. Safie Sadiku Shainin, në emër të Lidhjes Europiane për ndryshim, deklaroi se i ka nisur dhe një letër kryetarit të kuvendit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në të cilën i ka rikujtuar se partitë vetëm opozitare janë alternativa dhe Lëvizja Besa. Prandaj sot jam këtu që ta njoftoj opinionin se kandidati ynë për antar të KSZ-s është zotëri Abdush Demiri, por ta njoftoj edhe publikun me lojrat e këtij kryetari të kuvendit, si dhe me sabotimet e kësaj shumice antidemokratike. Opozita kërkon edhe mbështetjen nga lehtët ndërkombëtar të marrin masa për të garantuar zgjedhje të drejta dhe demokratike. Nëse ky sabotim vazhdon dhe ky antar i KSZ-s i jepet ndonjë partie satelite që e ka formuar BDI-ja së fundi, ose kjo zgjedhje sabotohet, që vendi antarit ton të mbetet vakant, atëherë leti andalojnë opozitës pjesëmarrjen në zgjedhje. Deputet nga Lidhja Europiane për ndryshim akuzojnë kryetarin e kuvendit Talat Xhaferi se nuk po respekton dispozitat e kodit zgjedhor. Mungesa e financave duket se ka detyruar bashkinë e Tetovës në Maqedoninë e Veriut të mbajë një nivel të ulët të shpenzimeve për zbukurimet e fundvitit. Kryetari i komunës Tetovës Bilal Kasami tha se zbukurimi i qytetit nuk është prioritet, pasi fillimisht ka probleme me ujësjellsin, bllokimin e trafikut dhe pastrimin e qytetit. Krahasa e qytetarëve u bë thirrje që të mos festojnë me fishekzjarre dhe mjete të tjera pirotehnike, ndërsa Ministria e Brendshme paralajmëron deri në 250 euro gjob për çdo që ndez fishekzjarre në vende publike. Dhe këdo që shpërndan lëndë piroteknike, rezikon mbi 5 vite burg. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut paralajmëron se vendi rezikon të përballet me bllokim të negociatave dhe përpasoj integrimin. Në intervistë televizive, Dimitar Kovacevski tha se çdo vonesë në këtë proces është e dëmshme për vendin, duke rezikuar pasigurinë e negociatave dhe antarësimin e plot. Ai thekson se ky është momenti më i rëndësishëm për qytetarët e Maqedonisë dhe për të ardhmen e vendit, duke lidhur drejt për drejt me perspektivat e tyre. Ai kritikoi opozitën për orientimin e saj dhe paralajmëron se çdo kuazinacionalizëm i dëmshëm në afat gjatë do t'i lëti izoluar. Për të përfunduar, kryeministri i Maqedonisë së Veriut bën një premtim për të ardhmen se në zgjedhjet parlamentare fitues do të jetë koalicioni pro-europian dhe me një qeveri të tillë, Maqedonia e Veriut do të bëhet antare e Unionit. Partia më e madhe në pushtet në Maqedoninë e Veriut, LSDM, njofton se ka gati paketën e re antikriz për rritjen e pagave në sektorin privat. Pritet që qeveria t'u vinë në ndihmë supermarketeve duke liruar edhe nga disa pagesa të kontributeve. Në këtë mënyrë, pritet të hapet mundësia e rritjes së pagave nga 3000 deri në 9000 denar. Punëdhënësit do të paguajë vetëm tatim personal dhe lirohet plotësisht nga kontributet për pension dhe sigurim shëndetësor për pjesën e rritjes së pagës. Nga ky lehtësim pritet të përfitojnë punonjësit që kanë pagë deri në 1.5 herë më shumë se paga mesatare në 3 muajt e fundit. Rajoni. Afrimi Bashkimit Evropian dhe strukturat atlantike është thirrja e ambasadorit të Gjermanisë në Kosovë për qeverinë e drejtuar nga Albin Kurti në Prishtinë. Jon Rode deklaron se pas liberalizimit të vizave, Kosovës i duhet përqendrohet në antarësimin. Për këtë ai tha se ka dhe mbështetjen e Gjermanisë. Opozita në Kosovë akuzon qeverinë e kryeministrit Albin Kurti për dështim në politikën e jashtme. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, reagoi ndaj kryeministrit, i cili ka bërë të ditur si rezultat të fundvitit Bashkimin e Asociacionit të Arkitektëve të Kosovës me Këshillin e Arkitektëve të Evropës. Hoxhaj tha se kjo është merit e vetë arkitektëve dhe jo merit e politikës kosovare. Kosova e përmbyll të vit pas një rezultat të vetëm dhe, siç u shpreh ai, vetëm me lajme për vizitat jashtë vendit që s'kan asgjë më shumë se turizëm politik. Çfarë ngadhnimi që sharaki diplomacisë sot dhe çfarë mirimi politik, shkruan Enver Hoxhaj nga Partia Demokratike e Kosovës. Pas konfirmimit si partia e parë fituese e zgjedhjeve në Serbi, kreu i saj Aleksandar Vučić premton se është gati të bëjë disa lëshime në negociata me Kosovën për të ruajtur të ardhmen europiane të vendit. Na pret një periudhë e vështirë, do të duhet të flasim, të vazhdojmë rrugtimin ton. Do të ketë negociata të vështira dhe lëshime jo të lehta edhe ndaj Prishtinës, është një nga mesazhet e para të presidentit serb pas shpalljes rezultateve paraprake të zgjedhjeve dhe deklarimit të fitores së listës së tij. Shqiptarët do të vijnë të përfaqësohen në parlamentin e Serbisë me deputetin Shaib Kamberi. Pas përfundimit të zgjedhjeve, ai konfirmoi fitoren dhe ka siguruar vazhdimsinë e përfaqësimit të shqiptarëve të Luginës Preshevës. Në përfundim, ai kishte edhe një mesazh për të gjithë bashkëpunëtorët e tij. Një fitore e madhe e këtij koalicioni, e cila nuk e ka domethënie vetë fitoria e një mandati, e ka domethënie të ardhmja jonë politike. Mesazhi që është dërgu sot është shumë i qartë. Lugina e Preshevës do bashkëpunim me Kosovë, jo konfrontim. Lugina e Preshevës do rezistencë, jo dorëzim. Ndërsa konfirmoi dhe bashkëpunimin me qeverinë e Kosovës.
gjithkush që ka mendu se këtu me mbjell farën e konfliktit politik me Kosovën sot e ka marrë përgjigjet e duhur. Më mirë se vota, më mirë se populli askush se jep. Më herët ai kishte marrë mbështetje zyrtare nga kryeministri Albin Kurti gjatë një tubimi të mbajtur në Prishtinë. Edhe zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi u bëri thirrje shqiptarëve në luginë e Preshevës të votojnë në zgjedhjet parlamentare në Serbi, duke thënë se projekti serb për heshtjen e zërit shqip duhet të përballet me rezistencë dhe nënshtrim. Në këto zgjedhje shqiptarët e luginës garuan me dy lista. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić konfirmon mandatin e radhës qeverisës në krye të pushtetit në Beograd. Lista e Partisë Përparimtare Serbe Aleksandar Vučić Serbia nuk guxon të ndalet fitoi 46.6% të votave, pra rreth 129 ulse në parlament. Në vendin e dytë është koalicion opozitar Serbia kundër Dunës me 23% të votave, apo 63 deputet, ndërsa në vendin e tretë është Partia Socialiste Serbe me 6.9% të votave apo 19 deputet. Alianca Hungareze Vojvodinës pritet të fitoj 6 deputet, dhe koalicioni kroatëve të Vojvodinës 3 deputet, dhe një mandat e ka fituar Partia Ruse. Në garë morën pjesë 18 parti për 250 mandate deputetësh, ndërsa votuan 6.5 milion banor me të drejtë vote. Kryeministri i Serbisë Ana Brnabić, antare Partisë Përparimtare Serbe, shpalli fitoren e partisë. Brnabić i ka hedhur poshtë deklaratat e mediave, opozitës dhe organizatave joqeveritare për paregullësi në zgjedhje. Merret koalicioni Serbia kundër Dunës. Pretendoi se Partia Progresive Serbe mori 21.000 vota më shumë se lista e tyre në zgjedhjet në Beograd. Duke patur parasysh se më shumë se 40.000 persona pa vend banim të lishëm u sollën në Beograd në mënyrë të organizuar për të mbështetur listën e Partisë Progresive Serbe, e cila ndryshoi në mënyrë drastike vullnetin elektoral të qytetarëve të Beogradit, ne kërkojmë anullimin e zgjedhjeve në qytetin e Beogradit dhe përsëritjen e votimit për kuvendin komunal, tha koalicioni. Serbët e Kosovës u dhëtuan drejt Serbisë për të votuar. Banorët serbë të Kosovës shkuan në Serbi mëngjesin e së dielës. Në pikat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, Merdare, Jarinj dhe Brnjak, u krijuan kolonat e gjata automjetesh. Serbët u dhëtuan për të shëzuar të drejtën e tyre pasi procesi nuk u lejuan Kosovë. Ata kanë mundur të votojnë në 4 qytete në jug të Serbisë, në Vranj, Kurshumli, Rashk dhe Tutin. Misioni vëzhgues për demokraci dhe zgjedhjet e lira raporton se ka parë mosrespektim të përsëritur të procedurave zgjedhore në disa qendra të votimit dhe pranitë të materialit propagandues. Ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, deklaroi se ka vizituar disa qendra zgjedhore në Beograd. Ambasada amerikane ka 14 ekipe të shpërndara nëpër Serbi dhe Beograd, tha Hill, teksa ka komentuar praninë e vëzhguesve të huaj në këto zgjedhje. Zgjedhjet e së dielës u monitoruan nga rreth 5500 vendas të huaj. Ato u mbajtën vetëm 18 muaj pas organizimit të procesit të fundit. Zgjedhjet pasuan zemërimin e rritjes të publikut për të shtënat masive të këtij viti dhe kërkesës së vazhdueshme të opozitës për një proces të ri zgjedhor. Dy sulme me të shtëna masive të muajit maj, që lanë të vdekur 18 persona përfshirë 9 zënës dhe adoleshent, pasuan me protesta në rrugë me javë të tëra. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Prokuroria speciale kundër korrupsionit në Shqipëri kërkon në mbledhjen e Këshillit të mandateve heqjen e mandatit të deputetit të Sali Berishës dhe ndryshimin e masës së sigurisë në arrest me burg. Nuk ka pengesë prokuroria për të hetuar, nuk ka pengesë për të rrisuar procedimin penal, nuk ka pengesë për të kryer veprime proaktive ndaj një deputeti, sepse i parashikon ligji, siç nuk ka pengesë as për ne, se s'kemë asnjë lloj imuniteti. Kështu që formuar është qartë dhe nuk ka nevojë për më shumë. Gjithsesi, avokatët kanë apo pala e personit hetim Sali Berisha ka paraqitur kërkesë gjykatë kushtetuese. Të shohim çfarë do thotë gjykata kushtetuese. Nuk kemi ndonjë vendimmarrje të tyre për ta bllokuar procesin apo diçka të tillë. Prokurori Arben Kraja prezentoi shkaqjet që detyruan organin akuzës të kërkojë masë të re sigurie. Opozita shqiptare paralajmëron fillimin e protestave në mbarvendin në kushtet kur kuvendit i duhet të vendosë preqin e imunitetit të ish-kryeministrit Sali Berisha. Në një konferencë për shtyp, lideri demokrat tha se nuk do të japin votën në kuvend, pasi sipas tij qytetarët duhet të gëzojnë liritë dhe të drejtat që shteti ligjor të funksionojë. Ata sot paraqiten si gard preteriane mbi parlamentin, mbi kushtetutën, për të kërkuar jo vendosjen e masave siç kërkon parlamenti, siç kërkon kushtetuta, por për të kërkuar legjitimimin e vendimit të tyre antikushtetues, madje rëndimin e këtij vendimi, jo se ka ndryshuar, asgjë se në akuzë janë zero, por sepse unë kundërshtova këtë vendim si një element të puçit të shtetit brenda shtetit të Edi Rams, marrjen e pushtetit parlamentit nëpërmjet mercenarëve në gjykata dhe prokurori.
Rifillon në Shqipëri procesi vetingut në policinë e shtetit. Agjencia e mbikëqyrjes policore rifillon nga puna për vlerësimin e figurës së forcave të rendit. Ministria e Brendshme bën me dije se tre janë drejtuesit e lartë të policisë dhe agjencisë së mbikëqyrjes policore që po përballen me gjetjet e trupës vlerësuese. Një prej tyre është Edmond Sulej me funksion drejtori drejtorisë vendore të policisë Shkodër në policinë e shtetit. Kryesuesi i trupës së vlerësimit është Arben Sefaj. Shtetin seancë dëgjimore, Rej Sulej me funksion drejtor i drejtorisë vendore të policisë Shkodër në policinë e shtetit. Kjo seancë zhvillohet në zbatim të nenit 56 të ligjit 12/2018 për vlerësimin kalimtar dhe periodik të punojësve të policisë së shtetit, gardës së Republikës dhe shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat. Personat në rivlerësim do të japin shpjegime në tre shtylla: pasuri, aftësi profesionale dhe pastërti figure. Vendimi për konfirmimin e detyrë për subjektet e vlerësimit jepet vetëm nëse plotësohen së bashku këto kushte: konstatohet niveli besueshëm në vlerësimin e pasurisë, konstatohet niveli besueshëm në kontrollin e figurës, konstatohet niveli mjaftueshëm në vlerësimin e aftësive profesionale. Vetingu në policinë e shtetit rikthehet në një periudhë të nxehtë për strukturën, e cila po përballet me spak pas arrestimit të disa prej eksponentëve të saj në lidhje të ngushtë me krimin. Kryeministri i Shqipërisë paralajmëron se nuk ka asnjë negociat me Greqinë për çështjen Beleri. Gjatë një takimi me skuadrën kombëtare të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, Edi Rama konfirmoi se do të gjendet një gjuhë kompromisi, por nuk do të ketë negociata për drejtsinë. Besoj që nuk duhet keni asnjë shqetësim, besoj shumë që nuk do të kemi asnjë humbje kohe, sepse do të gjejmë gjuhën edhe për këtë, gjithmonë me mirëkuptimin që në asnjë çështje të drejtësisë dhe për asnjë çështje të drejtësisë ne nuk bëjmë asnjë lloj kompromisi me askënd dhe për asnjë arsye. Ai vlerësoi punën e bërë në drejtim të kapaciteteve për integrim, duke pranuar se në më pak se një vit është bërë gjysma e punës. Përfundimi është që Shqipëria sot zotron mbi 50% të kapacitetit për të konsideruar gati për antarësim Bashkimin Evropian. Ishte Edi Rama. Bota. Forcet izraelite bastisin shtëpinë një zyrtari të Hamas, gjen një valixhe me 1.2 milion euro. Luftimet mes ushtarëve izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës vazhdojnë pa ndërprerje. Forcet izraelite raportuan se goditën më shumë 150 objektiva. Përveç kësaj, sipas një përfaqësuesi izraelit, në shtëpinë një zyrtari të Hamas u gjet një valixhe me rreth 1.25 milion euro, si dhe armë, eksploziv, pajisje luftarake, mortaje dhe municione. Sulmet e ekstremistëve musliman kundër të krishterëve trondisin Betlehemin. Lokalet të tëra janë dëmtuar nga disa persona që dyshohet se qëndrojnë pranë autoritetit palestinez. Prej kohësh, mediat lokale raportojnë për dhunë rritje ndaj të krishterëve në bregun perëndimor dhe në Betlehem. Gjatë viteve 80, popullata krishterë në Betlehem ishte mbi 60%. Sot, në autoritetin palestinez, ajo është më pak se 12%. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.